para janë rrufim, me pas se jo, me pas ndalim edhe i elaborojmë në tërsi. Mendon se duhet i përmendim ose jo favorit? Qëndroj mes pos edhe jos këtë aspekt. Qëndroj mes pos edhe jos, nuk mundesh me i do. Jo. Val? Unë po tham po për në disa raste. Po për në disa raste, duhet përmendur. Okej, okay. Ergjan? Edhe unë menoj që paka shumë favorit varet pe i rastit, se a mërët me qenë po, a mërët me qenë jo, kështu që unë jam neutral. Okej, okay, edhe ti, edhe po, edhe, po, edhe jo. Okej, okay, Vlera? Mirë shkojnë jo, po ka njerë detyrojnë, kështu që 50-50, ose 51 është anë për jo. Për kush 51 për jo. Okej, okay, Shëndrit? Unë mendoj që kush të kërkon favor, normalisht që është një person i afërt, ose dikush që... Po, përgjigje e rufej. Kështu që jo. Kështu që jo, okej. Okay. Të e në përgjigjet e pora të tëftuarve për ditën e sotme, nga kjo moment, ju mund të telefononi në Viber në numrin e telefonit, plus 33, 48, 75, 76, 77, edhe tash Gresa, po besoj e vendosë aty poshtë ekranit, që me pas pak më të letë me telefonu. Sala ishte tek pjesa që edhe duhet edhe nuk duhet, pse me ndonë kështu? Blend varet edhe situata në cilën ti ndodhesh, okay. Kur ti i bën një favor dikujt, unë e jom për jo, se zakonisht unë e kom preferu që mos ti përmendi dikujt favorin që ja kam bë. Po, ndonjëherë edhe detyrohesh që t'ja përmendesh kur qëndron mos respekti që ka ndaj teje. Kështu që për ata